Festivali Hasi e Hon, ndryshe quhet edhe Dasma Hasiane. E falenderit të gjithë juve që jeni në këtë dasëm sot. E tani, do të vi Shoqëria Kulturo-Artistike e treta e kësaj nate, do të jetë Zëri i Lapushës nga Caralluka e Malishevës. Kjo shoqëri ka gati 45 vjet përvojë dhe mban folklorin e këngën popullore gjallë. Sonte do t'i sjell tri këngë për ju. Prej mallit bukurisë do ta këndoj Bajram Baja dhe Gani Hoxha, këngën Djemtë e Shqipës e sjell Festim Azreku dhe këngën Kam Qëndisur Një Shami do ta këndoj Jetesa Gashi. Yeah.